Jo, është një protestë e cila organizohet nga qytetarët, mbështetet nga Partia Demokratike, nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që edhe këta njerëz të Partisë Demokratike janë qytetarë të Shkodrës, janë qytetarë të Shqipërisë. Nuk ka rëndësi kush organizon protestën për mendimin tim. E rëndësishme është që ne dalim edhe të solidarizohemi dhe të japim zemër qytetarëve shkodran. Ti tregojmë atyre që jemi me ju, edhe ne jemi në këmbë dhe për të shprehur një lloj solidariteti në një farë mënyrë me këtë ngjarje kriminale që të ndale. Dhe krimit na ketë parasysh dhe ne, pra ne jemi gjithë sot vijë, jemi njerëz cilët duhet jemi në ballë të kësaj proteste. Aulon, se her pas here, e vërtet, besoj që do kemi mundësi që rreth orës 12 do jemi unë sërish live deri në orën 12:30 për të kapur ndoshta edhe një pjesë të protestës. Ndërkohë, vazhdoni qëndron të njëjtë mendim që drejtuesit e partive të reja bëjnë rolin e analistëve politik dhe nuk kanë aksion politik të vërtet për të cilë një alternativë apo një program? Një mundësi të re për ata cilët duan të votojnë. Ajo që kam thënë unë është që të mos bëhet opozita opozitës dhe më kujtohet për shembull 50 vite regjimi i komunizmit është i soi sikur të merremi me ballin kombëtar që hap ula dhe të vazhdojmë edhe të stigmatizojmë të djathtët e tjerë e tjerë. Pra, kjo ka qenë pak a shumë. Mendoj që elefanti në dhomë është Partia Socialiste, është kjo qeveria kalbur që kërkon mandat 4 dhe mandati 4 i kthen kryeministat në përbindësha. Pra jam kundër mandateve 34-ta për çdo forcë politike, për hir të vërtetës. Po Endri thotë nuk dal dot sot me bluzë Fri Berisha thot. Prandaj unë nuk i bashkohem kauzave dhe protestave të Partisë Demokratike, pavarësisht që unë jam opozit. Endri si bëri opozit opozitës gjithsesi, por shiko. A duhet të ishte kështu sipas te? Ne po themi që duhet mblidhet çdo gjë për të patur një fund. Unë respektoj edhe zgjedhjen e Endrit, nuk ka asnjë problem. Ideja është që unifikimi i faktorit opozitar, duke qenë se ne kemi një super majorancë, është imperativ i kohës. Si do thotë, të gjithë njerëzit të organizojnë protesta, të organizojnë aksione kundër qeverisë në këtë rast. Pastaj mënyrat, a digjen goma, a digjen telepase si në Francë, ato jelekverdhët e tjerë e tjerë, a goditen dyert e parlamenteve me fadroma apo me mënyra tjera, a digjet Athina nga ana tjetër. Bomba nuk vë, tha Endri. Bomba dhe për të djegur, tha, unë nuk vendos, ka sjellë një shajqi sot në studio, nuk e di për çfarë ka. Shiko, Endri, zoti Kalaja thot një gjë. Pra, e respektoj sa, po nuk bie dakord. Po, shiko. Jo, edhe ne s'ja kërkuam. Kjo është demokracia, të mendosh ndryshe edhe brenda një luftë me shajqi do jetë. Do vesh në fund të emisionit, do vesh re. Se zoti Korreshit i përngjason kjo si metodë. Ai është më lart, është në krye të qeverisë. Ai është më afër fermës atje. Po, thelbi është këtu. Do shohësh në fund të emisionit që debati mes të rinjve, edhe kur është më pasionant, është shumë më etik se sa debati mes të vjetërve. Për këtë t'jeni të sigur, për ne e themun që edhe në gazetari ka ardhur koha që të ketë një ndryshim brezash. Po, të këthemi ka që thotë zoti Kalaja. A i thotë, mos i bëjë opozit opozit, sepse kjo në një farë mënyrë e dobëson opozit, ne duhet bëjmë i gjithë bashkë. Qa ndohë me ekipin e futbolit? Se zoti Kalaja ndjek futbol, ne ndjekim futbol. Kur humbi ekipi jon, ekipi kombëtares, ne të gjithë angazhohemi dhe themi ç'është ky trajner, pse ka vënë këtë lojtar, lojti kështu, lojti ashtu. Pra, kjo nuk do thotë që do dali tash Armando Duka dhe thotë ju ka futur Serbia, ju ka futur ekipi i Slovenisë, ju ka futur ekipi tjetër. Pra, edhe njerëzit që janë me të njëjtin ekip e kritikojnë që duhet ndryshoj ekipi, duhet ndryshoj trajneri. Dhe ky është problemi.